George, văd pe telefon. Alo? Jafer? O, Jafer? O, reuntă, Gio, tis, mă, Gio, Jafer, alo? O, alo? E tăvi, e fșarață, mă. O, reuni, de Gio, ctas, mă, de Gio, în oburi de eu. Nu credi ce am mut în cacu, dreș. Ce-a bănă, du-te? Poșo, femra, femra ce du-a naștu? Duan dem. Pse para gjikona lumat, pse se s'jan gjitha një soj. Po e thon vet më ja shife. Dua dem. Ue, çupëta. Si, si, ore, po si ta fus këtë gjë nuk ta kem edhe un te kimi. Nuk e fut dot këtë ti se do celular. Po e kam celularin e jaku është. E, keti, po këtë ndi nuk ka as touch as internet asje. Qa thua, se bëj dot, e? Ja, shiko qa celulari kam un. Këtë imi qa zben. Futem unë, shikoj të Ethereum-i, shikoj bursën. Futem të ChatGPT-a, dhe shkruaj. Shkruaj për një film, skenar. Qa shruane? Skenar, filmi. Qare? Futem, kam hapur në TikTok një grup, edhe luaj një shame Sabrina. Luaj shame nga telefoni? Nga telefoni. A shua? Po. E, po ku kam leku nëse marrë do të? Marrë blie një, blie, blie. Po blie se ngele zme qarë gjithë jetën ngele katrani ti. Nuk e di, se di. Sa e ke pensionin? Po, 250. Po kempin? 100. Po mere të redlajni me kështë, eh? Ta sjellin këtu ata. Ta sjellin këtu? Po. Të pyes grua njerë valaj se di. A, katrani me boj ngele duke pyetur grua në gjithë jetën. Po jore, jo se unë po duaj bleje, mi afton të apyes e sikur jo të thoja. Shikoj e morë këtu, shikoj si është. E në zjev, nuk të vjen tur të tashoj bota, e tregon morë, e tregon. Po, po. E, lëk, portofol, telefon, që keni, shpik. Baj t'ja të, që ashe. Ti gjagji me iPhone, gjagji dhe më puta t'i këndi që mora jetë. Por o si të dy. Ko, të redlani? Po. Pjesë gruani.